Kokoshka, pat, Gjilan po i thëshin, kur shkon në kinema, garant ki qef me i marrë edhe do kokoshka me i hangër, alo pa ja nis filmi, a po, pa janë edhe shumë të shëndetshme qëto kokoshkat, kupat, kukurbilat, Gjilan po i thëshin, pucilat, Pucka. Puckat. Misri është një drith përplot me vitamina, minerale, edhe fibra që e luftojnë çdo sëmundje të ndryshme. Mirëpo, drithrat integrale janë gjithashtu të përfshira në këtë familje, sepse ato përfshijnë të gjithë drithrin ndryshe nga drithrat e rafinuara, të cilave u janë hequr fibrat dhe lëndët ushqyese. Vajrat më të mira janë yndyrnat e pangopura, anti-inflamatore të shëndetshme për zemrën, e veçanërisht vaji i avokados edhe i ullirit. Vajrat që janë më të larta në acide yndyrore, omega 6, si vaji i misrit, vaji i sojës, vaji i lulediellit, edhe vaji i farave të pambukut, priten të jenë ma pro-inflamatore. Edhe nëse jeni adhurues të kokoshkave, mos i bëni ushqimet përditshme edhe me një fjalë mos hani shumë. Përgjigja e krejt kësaj tollovie që e bënëm është se krejt varet prej vajit që e ke përdor. Po edhe normal që thojnë edhe në gjuhën popullore, gjithçka e tepërt normal që edhe është e dëmshme.